Miq të dashur, unë thashë se sot me Kosovën e fillojmë emisionin, me Kosovën e mbarojmë, pasi që sot është edhe ditë e madhe për gjithë shqiptarët, do e potencoj deri në fund të emisionit këtë dhe këtu në studio sot kam një vajzë siç e paralajmërova, e cila na vjen enkas nga Kosova për emisionin Ritmi i ditës, i cili padyshim është gjithmonë këtu për ju, për t'ju njoftuar dhe për të ju normalisht trajtuar temat sa më aktuale të cilat edhe ndodhin në vend dhe në rajon ku ka vende mbarë shqiptare. Në studio kam Frontina Gashe, një bukuroshe, se unë po ndjehem inferiore ndaj saj, pasi që është mjaft e bukur, shumë e dashur, dhe normalisht ajo na ka respektuar marrjen e saj nga Kosova, respektivisht nga Prishtina, e nga për emisionin tonë. Fillimisht faleminderit shumë që morë rrugën dvish deri në Shkup për emisionin tonë. Faleminderit shumë juve, për ftesën, është kënaqësi për mu, edhe masi vëqëtësik edhe të edhe ndashta krej shqiptarve mja vuru pavarësi në Kosovës, së në Kosovë kemi fest. Po, lumë ju që keni me festu, se e tash edhe gjitha ta që dhe shkojnë sot në Kosovë, ju rohat kalojnë sa ma bukur, se e di atmosferën që shbohet në Kosovë, sidomos në këtë ditë ka që të madhe. Frontina, sot ju rastësisht të kemi ftuar në emision, sepse ti ke qenë pjesë edhe një spektakli të bukurisë, Miss Grand Kosova. Ku e more titullin si Miss Grand Kosova 2020. Na thuaj pak për, na flit pak për këtë eveniment, kishim të ftuar edhe producentin e këtij, organizatorin e këtij eveniment, por normalisht ai na premtoi në rast tjetër do jetë këtu, për shkak që tjera nuk mundeshte të vjen, por tha Frontina do të thotë të gjitha që duhet. Kështu që na flit pak për këtë eveniment, i cili organizohet që nga viti 2013, nëse nuk jam gabim, edhe 2 vite për plot një dekadë që ka filluar tradicionalisht veç se më tani të organizohet? Do më thonë, këtë vetë organizimi u mbajt online, sepse shkaku i pandemis nuk ka mujtë më mbajt me na e event. Pa. Edhe kanë konkuru 100 vajza, do më thonë producente Sherif Pacoli. Pa. Edhe... Si shkoj për zgjedhja, si shkoj prezentimi juaj online? Në përmjet videove, në përmjet fotove? Po, në përmjet videove dhe fotove. Normal që kemi dalë me bu shooting edhe live, nuk u bu përzidhja vetëm në për foto. Po, ta din normalisht ata që na shofin se... Po, normal që producenti ka po gjitha konkurentet, i kemi bu... Sa ishi, sa konkurente ishi? Fotot, 100 konkurente. Shumica i kanë apliku online edhe vajza nga jashtë, nga Zvicra ka pas më zgaboj, ato i kanë dërgu videot, fotot prej vend e ftyre, shkaku që s'kanë mujtë më ardhë këto, po pa tjetër që Miss Grand Kosova që titullit a kënë edhe një femnes nga Kosova. Aha, e shebre, unë e do të të kisha konkuru, nuk ma kishe edhe në vetëm shkaku se nuk jam e Kosovës. Si e ndjeve vetën kur të emru emrit se ti e fituesi, e këti qmimi ka që të matë? Shumë emocione kom po. E prisje, sepse 100 nuk është numër i vogël, 100 sidomos kur janë 100 femra konkurrente është një buj shumë e madhe. Normal, shumë e madhe. Jo më ka ardhë ma shumë si surpriz, nuk e kom prit. Nuk e prisje? Jo, nuk e kom prit. Edhe nuk më isha edhe ma se ma vënoj kurorën, producente prap nuk më isha me besu. A është të andër apo? Po, shumë kurora e madhe edhe zdit, shumë të përukohen emocion i madhë. Ishte shmimi ju t'i parë në këtë profesion? Jo, shmimi i tretë, pasi që komo e rëmës fotogenia edhe modelja ma e mirë. Unë nuk e di në foto si dukesh, por life je shumë e bukur, e kam pa tjetër të atëm. Kam derin të kam këtë bukuroshe këtu në studio. Që sa ko merësh me këtë profesion, pra me modelizëm? Që nga mosha 14 vjeqare, 15, të me thonë, shumate prej e vogël kur kam qenë. E ke pas në gjak, sepse gjitha femrat ndoshta ndonjëherë kanë dashur dhe kemi bë para në shtëpi si fëmijë kemi vë po sfilata, i kemi vesh takat e mamit edhe hajde po bëjmë sfilata, po ja që ëndra jute është realizuar. Po, a dhoni i kështë shanë në televizor. Dhe shënë misët me bo sfilata dhe me në erë të në konë në përshpe. Mas ne i kom fillu, kom shku edhe në kërës. Për ecje, për shuten. Pa dyshim për qëndrim, pa. Edhe mas ne, para 2 vjetë, kur janë isa mi marrë dhe qmimet, fillova ta më në maserisë. Ato ishin edhe kurajo për të vazhdu edhe më shumë. Po, pa tjetë. E përmende kurorën kur ta vendosi producenti ishte kurore madhe dhe nuk të besonte. Të dhajo kurorë, sa më shumë shtytje për më tutje, të vazhdosh edhe
më shumë të investosh në vete, pa dyshim që t'jesh edhe sa më perfekcioniste. Ndoshta edhe nesër të konkurosh edhe në për spektakle më të mëdha në nivele ndërkombëtare. Po, pa tjetër që t'jep kurajë, po edhe përgjithsi ma shumë shkaku që tash kam me shku edhe një javë nisna për me përfaqësu Kosovën në Tajland edhe normal që e ndjeni farë barre, po prapë kom i lonë me një anash emocionet edhe kom i mënu me përfaqësu mas mirë të. Asë nuk dyshojnë atë, cilat janë pritë shmërit në qëfar spektaklin e Tajland do? Miss Grand International, pa shumohet, që kanë me marë pjesë dykon afer 90 shtete. Pra, konkurenca që madhe? Po, do me thonë, kom u kom vishon prej Kosovës, pa që kom e përfaqësu. Konkurenca atje shumë e madhe kom e qenë, po besoj, besoj kom e bu matë mirën. Unë, Frontina, të them drejten, mendoj se aty do e kesh edhe matë letë, sepse shqiptarët janë shumë të bukura. Kure ke je përzgjedh më e bukur nga një që shqiptare, nga tjera ta shë dyshoj, kështu që jam e bindu se do vish me ndo një qmim, dhe do nga bësh gjithë shqiptarëve anë në bambo të skrenar, sepse gjdo qmimi i një shqiptari nga Kosova, apo Shqipëria është, pa dyshim, gëzim edhe për ne këtu, sepse ndoshta najherë në lini si mas dore neve të Maqedonisë, pa dhe neve jemi shqiptarë, dhe sinqerisht solidarizohemi me gjdo arritje tuajën dhe krenohemi me gjithë qka që Kosova dhe Shqipëria apo Shqiptarë të në mban botës kur kanë arritjet tjera. Më thuaj, e dim se modelizmi është vetëm një hobi, normalisht, qëfar pretendon me jetën tënde të bësh në të ardhmen kur një di do ndërpresi zhveten me këtë profesion? Keme duar apo... Po, mendoj prapë kom dëshirë në televizionë, në ashta moderatore. Në të me mama arë bukën. Jo, jo, nuk e bëjtarën. Ajgare. Më pëlqenë më mukon moderatore e showbizit, edhe pësoj që kom e shkun në këtë drejtë. Kamera e ka një gjëtë mirë, se një herë nëse të donë kamera, edhe ti gjithmonë të dashurohesh në kamerë. Kime pas problem asë në erë. Po, definitivisht, ata që nuk e bëjnë këtë punë, nuk e dinë, po ja ti je e të njëtit, ndoshta ta them zhanër, si puna e moderatoreve, sepse tërkohën njërë para kamerave dhe as pak nuk e ke problem dhe nuk e ndjenë biles që e ke edhe afer. Frontina, ngucesh nga djemë të ngucin, në përta një rjetet sociale, jam bë, vajta nëzjerim një fotot bukur, e jo më t'jesh e bukur. Ke nga cmime nga djemë të shumë ta? Po ka. Si vala pa qojsh me këto? Je pak më mendje madhe, apo je më modeste me fansat? Për fansat e kam fjallën, tash me djemë në ngucin, me fansat. Apo? Jo, jo, shumë e mirë. Une e pash se me mua e shumë e mirë, po... Po, ju nuk e maj, nuk maj staff, tash me thonë fansat, dhe pse nuk i quja shtë, amo nuk kom qave maj staff, kur diko shumë përkra, edhe më bënë mund i mirë, ta mund puna nuk ja këtaj me një rem. Mendoj se modestia është ajo që të bënë më të madhe, dhe modestia është ajo që e tregon madhështin. Tishtësia dhe vetbetja, mi aftëm të dyja me qenë. Sa Kosova përkra talentet si ju, apo punën që bëni ju, profesionin tuaj, keni përkrahje nga institucionet përkatë se cilat duhet ju përkrahin, apo gjithë qka shkon me vetë financin? Jo, shteti nuk më ka përkra. Do me thonë, dhe shta dhe mi falenderu, janë dy biznese, Uno Design edhe Sekret Shisha Bar, që janë dy biznese në Prishtinë që më kam përkra gjatë këti rukimi, po për uthimin në Tajland, edhe kësha pas që vim falenderu edhe para krejtëve shumë, sepse masës kom pas për krajet shtetit, atëherë këto dy biznese kanë qenë, edhe normal familja, që më përkrajen, kur nisna, familja gjithë mund, financiarisht, do me thonë. Pa. Cili është motivuesi më i madhi ju ti të themi në një fjalë, kush është ajo që ti shef dhe frymzohesh? Modele, po me ndonë, apo? Pa marë parasysh, si një idol jetësor. A, okej. Nuk përdi ka shumë, tash jem vë shumë edhe nga Kosova, po ka shumë talenta që po na bojnë krenar, amo e kësha vequ Candle, që është modele. Po edhe pak i ke vijat e fityrës, si ajo. Të ka tham dikush? Në fakt, po, më ka ndodhë në jarë, më ka thonë,
Jëmë konë në Albe, në Albe Malë, po, në Prishtinë, edhe po jëmë banjo, me shiku vetën, a feden, edhe po ma, po një qika të përbalë me, po ma bënë, po e shumë ka do krejt nesa, jo më do konë patë këtë thonë si Kylie, mos të gabofsha, a më shumë fizionomin më duke si Kendall Lake. Më shumë mirë, edhe meta, se të shysh, nuk njevë ka dhaje, po këshirë pas shyra, edhe po më këshirë kështë, Ua, që më ke do, ka veden... Si do mos kur janë komplimentet nga femrat, janë shumë atë lezeqme se nga meshkuj, sepse janë ma reale. Se ma shku li tjep komplimentet vetëm për tu afrumu, dërsa femra pak kanë gurim, dërsa ta jep një kompliment, dërsa unë femra që përkrajim, femrat i kam idol, të them në një fjalë, i kam idhuj dhe i vlerësoj shumë, sepse vetëm nëse respektojmë dhe vlerësojmë njëra tjetra, nështu edhe mund të arim Lartë dhe më lartë. Për kroa një ratje. Po, definitivisht. Më thuaj, ku e shë vetën pas 5 viteve? Pas 5 viteve, me një sukses shumë të madhë, më dashta dhe... E shëf këtu studio të unë, duke... Ku pa tjetër, duke promovuar edhe blerat e tua, pa dishim. Po gjithmonë. E respektoj... Me shumë knaci. E respektoj këtë, e kam pa tjetër të them se në momentin e parë që e kontaktova Frontino, nuk ishte as pak amendje, bile ishte jashtë zakonisht shumë e drejt për drejt, dhe as pak nuk unguroj që të vjen në emision, dhe të kalon aq kilometra, të kalon kufi, e vetëm tje pran shikuesve të emisionit tonë. Të të bëjë një pyetje pak provokative, ma mish pak, është të dashuruar Frontina? Jo, nuk jam e dashuruar. Pse mi? I vjen ku anë njerë jam fokusu në karjerë. Besom se të kuptoj, dhe nuk e kotë me është pa. Besom që për një ma nuk po. E di, besoj, e di. Se në ashtë dikush edhe nuk beson, a mo tash edhe që i kom përgaditjet, edhe një avë që më kanë mejtë, bileton kohën, Po thëmë qaqë shumë nga një të senet, sa që edhe një avë nuk pedi ka me anis për një bëgë gati, kështë që nuk përdu me mushtu edhe diqka tjetër. Nuk të duhet e problem, kushtë kujdeset për dukjen të ndë, sepse po dukesh par excellence. Falënderit shumë. Për fusonin, sot Start Online Shopping, është një faqë online në Kosovë, po zakonisht në për intervista edhe kom dizajnera në Kosovë që bashkë punaj të në kohën me ta. Nuk e kom një atë sakt, po fusonat për sfilat në Tajland, kom i marrë të Valone Fashion Group, edhe dy dizajnera, Falindja dhe Vlera, që janë të mi punu fusonat për ditën, do me thonë, për Tajland kom i pas krejt bome speciale për mu, që kësha da shumë i falenderu, se për një me edhe për ta është një punë e lotëshme, edhe veç dy javë kam pas ko për me mi bo të nato veshje, E tani ne mendojmë se modelizmi është një punë e lejtë. E shqyqon se... Jo, asë pak. Edhe unë komendu që është e lejtë, amo... Gjithë shka që nuk është puna jute, mendojmë se është e lejtë. Gjithë shka, neve edhe për një mjek, ndoshta ndojherë theme jabe se punë e lejtë është. Gjithë shka që farë nuk bënd ti është e lejtë, dërsa puna jute gjithmonë është ma e vështira në botë. Duaj, sa e ketë vështirë të qëndrosh drejtë, sepse normalisht që juve duhe një gjithmonë tjeni edhe shembull, dhe pastaj bëhet edhe shprehi e jetës që trish drejtja, shi që unë me njëherë filloj të lirojmë, dërsa ti je ashtu e me qëndrimin tënë, sa është e vështirë tërkohon tjesh në... Po pak e vështirë është se edhe shka ku shqimet ma stej, më mundu me nejtë në vijë që thojmë na. Pa. Amo, ja da, nuk më tokët nëjë se... Ndo shtë ashtë me kohë e ke bo. Po, ajo e bën dë vetën. I shko në sfilat? Në palestër më falë. Më falë. Në palestër. Po, ku më shtru dheri vonë, amo qëta është njëherë... Jo, nuk jam për momentin të ushtru, dheri sa të kthehem prapë, se thash edhe mare që të marrë me shumë sene tjera. Ate ke palestër, beso që ate ke palestër, stresi është palestra ma e madhe, a e ndanë mendimin e njëjtë me mua? Me dhënë mendoj, ashtë të... E, se unë mendoj që kur kam stres, automatikisht nuk e di nga humbin ato kilograme të kunë. Më thua një fjalë motivuese për të gjitha femrat të cilat, ndoshta kanë dëshirë të bëhen njëherë si në vendin tënë, po ndoshta nga pamundësia, apo nga mos besimin vetën, apo nuk e di nga ndonjë ndroj që kanë, nga ndonjë kompleks, nuk konkurojnë dhe asë njëherë nuk arinë majat e sukseseve të tyre. Po, për krej femnat,
veç kësha do është me thonë që mësë mu dërzu asë njerë, se që është kalzova dhe unë prej vukël mirëna dhe normal që gjithë më njerë e kome pas ullje dhe ngritje, po më rëndësi është që mësë mu dërzu, mu konë vetja e para, mësë me dalë prej vetës edhe vetëbesimi, ajo që të bënë gjithmonë më të mirën. Sidomos na e kem kur dalim në sfilata, dosh me pas shumë vetbesim se e keni publik shumë të madh, edhe dosh më kuam vetja që më mendu nuk është kërkosh, po dal për bëj më të mirën, a fëdë. Definitivisht. Kështu që gjithmonë dosh me pas atë vetbesimin edhe kemi arritur gjithçka. Vajza treja e dëgjoni Frontinën dhe normalisht ju që dëshironi të merreni me këtë profesion, mos nguroni se nuk e dini edhe ku e keni fatin. Ndoshta ndonjëherë një shans i vogël normalisht ndihmon që të arrish majat e suksesit. Frontina, unë ty turoj pas një jave shumë sukses. Pres kur të kthehesh, më kontaktosh dhe të më tregosh se ke arritur me je kthyer me ndonjë çmim, padyshim atëherë do mundohemi edhe nëpërmjet Skype-it pse jo të kontaktojmë dhe ta kremtojmë edhe atë arritjen tënde. Ta shënohet, të shënohet Kosova edhe në Tajland me arritjet e tua, pa dyshim të urojmë shumë suksese në të ardhmen. Neve do jemi gjithmonë këtu për të përkra, për të promovu arritjet tuaja, sepse normalisht vlerësojmë edhe respektojmë shumë femrat ambicioze. Shumë faleminderit për juve, ishte kënaqësi shumë për mu, ja vlen edhe me bu kilometra për marrë në misionet, juve ka shumë. Faleminderit e ndashur, mish dashur, si që ma gjipsova unë, besoj se edhe ju po ashtu nga ekranet tuaja televizive, nga kjo bukuri, nga kjo vajzë kaq ambicioze, e cila është mjaft e re, mirë po nuk ndalet as pak për të arritur ëndrat e saj, dhe tani normalisht pas një jave bindshëm dhe me shumë dinjitet do përfaqëson Kosovën në Tajland, Kosovën e cila Kosova ime dashur sot përmbush për plot 13 vite. Ne tani do kërkojmë nga regjia një pikë të bukur të shkurt muzikore që ka të bëj edhe me Kosovën, me pavarësi në Kosovës dhe pasaj do rikthehemi në studio ku normalisht kemi edhe surprizat e tjera të përgatitura për sot.